ditë në zërë. Sot do të vazhdojmë do të të me mësimin nga klasa 7, pikrish do të vazhdojmë me temen Arabët dhe Islami. Kër kemi zhvilluar do të të me sjetër, ne kemi thënë që tani për dalim nga antikiteti që kena pas, do të na lindin do të të popu i të ri, ku atë e dhe kena përmen do të, të të dhe Frankët, Gjermanikët, do të të hunët, Slavët, dhe në mesin e tyre do të përmendim edhe Arabët. Arsyja se do të përmendim arabët sepse është se do të krijojnë një shtet të fuqishëm në pjesën lindore ku do të jetë urlidhse në mes perëndimit edhe pjesës lindore do të thotë e cila ishte e, larg gardishullit arabik. ë si shtet arabët e kanë krijuar pak më vonë do të thotë nga shekulli 7 pikërisht në territorin e gardishullit e, arabis. Popullsia e cila ka jetuar do të aty kanë qenë beduinë që kryesisht janë marrur do të me blegtori dhe ka qenë një popull i cili ka jetuar në shoqërinë gjinore fisnore do të me me lidhje gjaku. Me kalimin e kohës përveç blegtorisë do të në për ato pjesë shkretinore të gadishullit të Arabis, gradualisht ka filluar do të edhe trektia i karavaneve të gjata do të të ku kaloshin rrugët kryesore. Pikrisht rrugët kryesore në këtë teritor kalonin do të të në rajonin e Hegjas, i cili ishte edhe vendi që diferencoj për zhvillimin e trektis do të të edhe zhvillimin e ekonomit, me dy qendrat kryesore që ishte Meka dhe Medina. Pikrisht edhe pas kriimit të shtetit arabë, këtu fillon të predikohet do të thotë një fe e re e cila ishte feja islame do të thotë apo islamizmi. Ë normalisht për herë të parë predikimin, fillimet e predikimit të kësaj feje i bëri i dërguari i Zotit do të thotë Muhamedi që e, Feja islame ishte fe monoteiste. Nëse i kthejmë edhe i herë mësimeve më përpara, ne në antikitet kena mësuar për politeizmin, që ishte besimi në shumë zota apo në shumë hyni, pastaj taj orën e kalumën kena mësu për kryshterizmin që është besimi apo fe monoteiste, dhe normalisht edhe islami, lindja islamit në këtë teritor, përcakton atë që ishte fe monoteiste apo besimi, besimi në një zotë predikimi i Islamit do të thotë nga libri i shejt Kurani, ë kishte themelet e saj apo detyrimet që secili pjesëtar i asaj feje do t'i kryente, ku në mesin e tyre ishin lutjet e përditshme, pranimi që nuk ka zot tjetër përveç një Zoti, dhënia e lëmoshës, agjerimi i muajit të Ramazanit dhe disa detyrime tjera të cilat mund t'i përkufizojmë ne si shtyllat e Islamit. Pjesëtarët të cilët e qafuan këtë loj të fest të re do të, të islamin, u qujten u qujten musliman. Mirë po, një piesë shumë rëndësishme e historisë e Arabëve do të të dhe, dhe fesë islame, është dhe momenti kur i dërguar Muhammed donë të të predikonte fenë e re, donë të t'i uzon të njerëzë, do të të në, në këte fenë monoteiste, do të të besimin në një zotë, sepse ato pjesa me madhe tyre besonin akoma në bestytni, akoma ishin pagando të, të besonin në ritualet të ndryshmet të cilat ishin në dukurinë atyrore, dhe gjatë se predikimit të fes nga anë ati, a i hasi edhe një rezistencë do të të, të nga kundështarët e ti, gjë që e dëtyruan atë të largohi do të të nga qyteti pris e, i pari ti nga meka në Medine. E, pse përmendim ne këte? E, për besimtarët islam do të thotë për muslimanët është shumë e rëndësishme sepse viti 622 që përbën e, kalimin e Muhamedit do të thotë pejgamberit Muhamed nga Mekka në Medinë është edhe fillimi i llogaritjes së kalendarit musliman do të thotë që ndryshe e kena përmend në klasën e 6 ishte kalendari i Hijrisë. Pikërisht duhet të mani mend do të thotë që në vitin 622, E 22 është edhe kalimi do të, të i pejgamberit Muhammed nga Mekka në Medinë dhe përbën fillimin e njësimit të kalendarit nga botën e Islame. Ë me gjithë ato peripecit, pejgamberi Muhammed arriti që ta predikonte do të thotë që ta zgjeronte do të Islamin për pjesëtar të ndryshëm të popujve në Gadishullin e Arabisë dojë në momentin e vdekjes e ti që logaritët e jetë viti 632. Këtu, pikrish, islami ishte në një ullëkryqë, se kush do të ullëhiqte do tëtë, kush do të vazhdojnë të atë që kishtë njësur do tëtë për i kamberi Muhammed, sepse qëllimi ishte që përveç në Gadishu dhe në Arabis, islamit e, përhape edhe në, në rajonet tjera. E, pikrish, pas dhekes e Muhammedit, ullëhes të botës islame ishin e, kalifet, kalifet ishin ulhesh të botës islame dhe qëlimi i tyre ishte për hapja dhe zhirimi sa ma tepër do të të i fesë re fesë islame. Qendrën e kishin në Bagdad, kalifati Bagdadit, pastaj ato dhe kryuan në vendet ku do t'i mernin do të për përshemull në Spanjë ka qenë kalifati i Kordobës, sepse pjesa veriore do të të Afrikës deri në Spajnë, ka qenë, do të shofim në i hartë, ka qenë dhe është në ditë e sotme të besimit fetar islam. Nga fundi i shekullit të nëndë dhe fillimi i shekullit të dhetë, gjithë kështë shteti arabë, gjithë kështë kalifati Arab fillon të ketë një coptim brenda vetës e vetë, ku aty do të shquhen edhe Turqit Selgjuk, si një deg e, e, e të ardhën do të të tushve nga Turkmenistani, të cilët normalisht bashkë me Turqit Osman do të marrin përsi për do të të vazhdimin vazhdimin e përhapjes së islamit dhe e, zirimin e teritorit në vende tjera. Këtu ju kam paracitur do të të një hartë në të cilën në të cilën është e paracitur do të të kjo është pjesa ku ka qenë Mekka dhe Medina, Gadishulli i Arabis, Damasku, Bagdadi, to kanë qenë qendrat kryesore, kryesore të kalifeve dhe normalisht qëllimi kryesor pas vdekjes thame, pas vdekjes së të dërguarit Muhammed ishte zgjerimi, zgjerimi më tej do të thotë i islamizmit. Ju thashë që pjesa verjore e Afrikës ishte dhe është në ditë e sotme të besimit fetar musliman, ju përmenda këtu e, kalifatin e Kordobës në pjesën jugore të Spanjës, mështaj pas taj pas kryzatave do të popullësia muslimane do të kalonë të në pjesën verjore të Afrikës, dhe është shumë rëndësishme që që të pushtonin, pushtonin do të, të mbretrin përse. Sa për i përkët kësaj teme, kaqë, farim